Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ju paraqet mëngjesin e kësaj të premteje në prokurorinë e posaçme antikorrupsion, ku qëndroi më pak si një orë. Beqa deklaroi para mediave pasi doli nga ambientet e SPAK se prokurorët i kishin rikthyer hard diskun e laptopit. Pashtu rektori i Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata është paraqitur në SPAK pasi gjykata ndaj tij ka caktuar detyrim paraqitje nga GJKO për çështjen e sterilizimit. Sa kaq ndaj ish-ministrit Beqa me kërkesë të SPAK në nëntor 2023, gjykata ka caktuar masën detyrim paraqitje për akuzën shpërdorim detyre. Beqa i vazhdimisht ka deklaruar se vetëm ka kryer detyrën. Hetimi bëhet fjalë për shkeljen e pretenduar nga SPAK në koncesionin e sterilizimit me vlerën 100 milion euro dhe një afat 10 vjeçar. Sa kaq ndaj ish-ministrit po kryhet një hetim paralel për dyshime që lidhen me fondet e huaja të koordinuara nga SPAK ku Beqa ishte drejtor.